President, si janë dy këshiltarë të Zotit Meta, këshiltarë juridik Zotit Dervishaj, si dhe zëdhënë si ti Teddy Blushi. Gati? Mirë mbrëma, dhe mirë se keni ardhur. Si që një oftuam, pas pa kolegu im Zotit Dervishaj do të bëjë publik. Qëndrimin e President të Republikës Ilir Meta, lidhur me vendimin më të fundit të zbardhur të gjykatës kushtetuese për zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Po. Faleminderit për pjesëmarrjen. Ditën e djeshme, presidenti është njohur zyrtarisht me vendimin numër 36 datë 4 nëntor 2021 të gjykatës kushtetuese, përmes të cilit kjo gjykatë vendosi të rëzoj kërkesën e shoqatës së bashkive të Shqipërisë, e cila që prej datës 18 korrik 2019 i kishte kërkuar kësaj gjykate shpalljen antikushtetuese të procesit të votimeve një partiak të 30 qershorit 2019. Siç të gjithë jeni ndjeni, Presidenti i Republikës ishte pjesë e këtij shqyrtimi gjyqësor kushtetues në cilësin e subjektit të interesuar dhe mbështeti kërkesën e shoqatës së bashkive duke kërkuar pranimin e saj si pas objektit. Jo vetëm kaq, por presidenti në këtë gjykim, si pale interesuar, i kërkoj gjykatës e cila është instanca e vetme e ngarkuar me zgjidhjen e mos marveshjive kushtetuse, kontrolin e kushtetushmërisë akteve apo të vendimeve të mara nga organet e pushtetit shtetëror, që të përmbush rolin, misionin dhe përgjegjësitë që kushtetuta i ka dhënë në mënyrë të pavarur, të pandikuar, me kuraj dhe përgjegjshmëri të plot, në mënyrë që të gjithë shqiptarëve t'i ofrojë në fund të ditës një vendimarrje plot mbi themelin e kërkimit, duke adresuar dhe orientuar njëkohësisht në këtë vendim edhe mënyrën e zgjidhjes së pasojave të rënda që kanë ardhur nga një proces votimesh antikushtetues, monist, i njanshëm, fiktiv, siç ishte ai 30 qershorit. Vetëm përmes një vendimarrje të themelt, gjykata kushtetuese do t'i rikthente popullit shqiptar mundësinë që të shprehte vullnetin e tij të lirë përmes një procesi zgjedhor, të ndershëm, të fshehtë, transparent dhe në përmbushje të gjithë standardeve kushtetuese dhe ligjore, por dhe ato ndërkombëtare, për të zgjedhur përfaqësuesit e tij në nivel vendor. Por përkundër kësaj pritshmërie të lartë dhe legjitime, para së gjithash të popullit shqiptar, por edhe të institucioneve ndërkombëtare, të cilët e kishin kushtëzuar, më duhet ta theksoj, ecurin e procesit të nisjes së negocimeve dhe të integrimit të Shqipërisë, me plotësimin edhe të kushtit që Shqipëria do duhet të kishte një mendim përfundimtar të gjykatës kushtetuese mbi zgjedhjet lokale të 30 qershorit, kjo gjykatë për fat keq i zhgënjeu të gjithë. Gjykata kushtetuese, për interesa që nuk përkojnë me ato të popullit shqiptar, me këtë vendim hoqi dorë nga ushtrimi i funksionit të saj sublim dhe shpalli veten jo kompetente. Po për çfarë? Për të mbrojtur të drejtat dhe liritë themelore të shqiptarëve, parimet dhe vlerat më të larta tona shoqërore, mbi të cilat ne si shqiptarë kemi vendosur të ndërtojmë jetën tonë në një shoqëri me demokraci funksionale. Për fat keq, gjykata kushtetuese me vendimarrjen e saj për të deklaruar mungesën e jurisdiksionit kushtetues, faktikisht e la çështjen pas zgjidhje përfundimtare. Gjykata nuk mori guximin të shpjegonte apo t'i kthente përgjigje këtyre pyetjeve që ju parashtruan në çështjen objekt shqyrtimi. Unë po i listoj. Në procesin e votimeve të 30 qershorit, a ju mohua 3.536.000 shtetasve shqiptar me të drejtë vote e drejta kushtetuese për të zgjedhur në mënyrë të fshehtë, të pandikuar dhe ndërmjet alternativave konkurruese? Kjo ishte një nga pyetjet. A mundet sipas kushtetutës të zhvillohen zgjedhje në Republikën e Shqipërisë pa
pa një datë të përcaktuar nga Presidenti i Republikës sipas nenit 92 që të kushtetutës? A ishin votimet për pushtetin vendor të zhvilluara në 30 qershor 2019 dhe rezultatet e tij në përputhje me parimet, vlerat, të drejtat dhe liritë themelore që parashikon dhe mbron kushtetuta jonë? A mundet që sipas kushtetutës data e zgjedhjeve të diktohet politikisht nga kuvendi përmes një akti të quajtur rezolut? A konsiderohen zgjedhjet pluraliste kur në garë paraqitet vetëm një kandidat? A parashikon kodi zgjedhor zgjidhjen e situatës kur në zgjedhje merr pjesë vetëm një kandidat? Nëse ka një boshllëk ligjor, a do duhej detyrimisht të plotësohet ky vakum për të mos cënuar të drejtën kushtetuese të shtetasve për të zgjedhur midis alternativave? Në një shtet ku prezumohet se funksionon shteti së drejtës, a mundet që një organ fundor i administratës zgjedhore të refuzojë zbatimin e dekreteve të kreut të shtetit për caktimin e datës së zgjedhjeve? Në një shtet ku prezumohet se funksionon parimi i shtetit së drejtës, ndarjes dhe balancimit pushteteve, a mundet që qeveria të bllokojë votimin në fletore zyrtare të dekreteve të kreut të shtetit për caktimin e datës së zgjedhjeve? A ishin antikushtetuese dhe në kundërshtim me parimin e shtetit së drejtës veprimet dhe vendimarrjet e kuvendit, qeverisë dhe të administratës zgjedhore? Këto çështje kaq thelbësore, gjykata kushtetuese i la pa përgjigje. Nëse gjykata do të kishte trajtuar pa anashkaluar se cilën prej këtyre pyetjeve, sot do të kishim një vendim themeli. Është e qartë që me vendimarrjen e saj, gjykata nuk pati vullnet ta zgjidhte këtë çështje përmes juridiksionit kushtetues gjyqësor, por ja la sërish çështjen juridiksionit politik. Për t'ju shmangur themelit të çështjes dhe për ta bërë veten jo kompetente, gjykata kushtetuese gjatë veprimtarisë së saj ka cënuar rënd parimet e transparencës dhe të procesit të rregullt ligjor. Sepse në datën 23 qershor, gjykata kushtetuese pasi dëgjoi parashtrimet dhe prapësimet e të gjitha palëve pjesëmarrëse në gjykim dhe ku pritej të shprehej me vendim, në mënyrë të papritur e të panevojshme, vendosi ta pezulloj shqyrtimin e çështjes dhe t'i drejtohet Komisionit të Venecias për të marrë një opinion këshillimor, duke u njohur të drejtën palme në proces, për të propozuar pyetje. Presidenti i bëri zyrtarisht me dije gjykatës se nuk kishte paqartësi e rrjedhimisht asnjë pyetje për t'i adresuar Komisionit të Venecias lidhur me çështjen e procesit të votimeve, antikushtetueshmëria e të cilit ishte objekt shqyrtimi në tryezën e gjykatës kushtetuese. E vetmja palë në proces që i parashtroi gjykatës pyetje për Komisionin e Venecias ishte pala kërkuese, pra shoqata e bashkive, e cila i kërkoi gjykatës t'i përcillte Komisionit të Venecias vetëm një pyetje me këtë përmbajtje: a është dekreti i presidentit për caktimin e datës së zgjedhjeve dhe ai për anullimin e saj një akt me karakter të përgjithshëm ose akt normativ kushtetues, apo është një akt administrativ në ligjor individual, dhe në çdo rast a do mund të refuzohej zbatimi këtij akti nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sikur se ka ndodhur, apo do duhej që këto dekrete që u nënshtroheshin vlerësimit mbi kushtetueshmërinë e tyre vetëm nga gjykata kushtetuese, mbi bazën e kërkimeve të subjekteve që kishin pretendime në përputhje me kriteret kushtetuese që vendosin në lëvizje gjykatën kushtetuese, pra gjykatën PEF. Pyetja që ngriti shoqata bashkive ishte në vetvete themeli i çështjes. Gjykata në datën 9 korrik 2021 i dërgoi Komisionit të Venecias kërkesën për dhënien e një opinioni këshillimor, por duke injoruar e duke fshehur pyetjen që kishte tërguar shoqata e bashkive dhe duke orientuar Komisionin e Venecias të shprehej vetëm për 3 pyetje të hartuara nga vetë gjykata. Këto pyetje të hartuara nga gjykata jo vetëm që nuk kishin lidhje të drejtë për drejtë me objektin e gjykimit,
por në mënyrën se si ato u formuluan, qartazi kërkonin të orientonin dhënien e një opinioni që do të shërbente për të legjitimuar vendimarrjen e saj të mëvonshme për shpalljen e vetë gjykatës kushtetuese si jo kompetente për shqyrtimin e çështjes. Kjo është një nga shkeljet më të rënda të gjykatës kushtetuese, që përmes një procesi jo transparent, duke cënuar procesin e rregullt ligjor, barazinë e palëve në gjykim, i mohoi shoqatës së bashkive të Shqipërisë të drejtën për të marrë një përgjigje përfundimtare mbi pyetjen që ajo kishte ngritur. Madje gjykata as nuk e njoftoi këtë të fundit shoqatën e bashkive dhe as i dha asaj ndonjë shpjegim se pse ndërmori këtë veprim. Kjo mënyrë operimi e gjykatës kushtetuese na krijon bindjen e palëkundur se gjykata e kishte marrë vendimin e saj për ta shpallur veten jo kompetente për zgjidhjen e kësaj çështje që prej datës 23 qershor 2021 dhe dërkimi i çështjes në mënyrë të papritur në Komisionin e Venecias për të marrë një opinion këshillimor ishte vetëm një taktikë e gjykatës që përmes procedurave ta shtynte në kohë vendimarrjen e saj me qëllim që t'i krijonte vetes një justifikim përballë publikut për të mos përmbushur detyrën dhe funksionin themelor të saj, duke e vetëshpallur, siç dhe ndodhi, jo kompetente veten për shqyrtimin e themelit të çështjes. Se sa kjo mënyrë veprimi e gjykatës ju përshtat kërkesave të qeverisë, kjo nuk ka nevojë për komente. Mjafton të lexoni vendimin e vetë gjykatës dhe e kuptoni se gjykata kushtetuese dhe qeveria janë në të njëjtën linjë arsyetimi. Se sa qeveria përmes përfaqësuesve të saj në Komisionin e Venecias ka mundur të diktojë në orientimin e përgjigjes për gjykatën kushtetuese, kjo vetë kuptohet pasi qeveria është de facto e përfaqësuar dhe lidhja midis tyre dy organeve, ku si në gjykatë edhe në Komisionin e Venecias përfaqësohet nga temëruarit e saj. Opinioni Komisionit të Venecias ishte i para programuar. Kjo, për shkak të natyrës shumë të kufizuar të pyetjeve të ngritura nga ana e gjykatës, që i dha një mandat po aq të kufizuar interpretativ Komisionit të Venecias. E me gjitha të, formalisht, duhet thënë, Komisioni i Venecias i kujtoj dhe njëherë gjukatës në opinionin e ti se nuk mund të zvëndsoj institucionet e Republikës Shqipëris dhe se vetëm gjukata kushtetuse ka tagrin që të vendos mi interpretimin përfundimtar të kushtetutës e Republikës Shqipëris, duke ri kujtuar asaj për gjejsin që kjo e fundit ka për të shprehur për një çështje me rëndësi kaq të madhe. Kjo është edhe gjendja më e rëndë e keq funksionimit të sistemit drejtësisë, ku institucionet më të larta pjesë e tij deklarohen të ngritura dhe funksionale vetëm për numra dhe si godina. Gjykata kushtetuese, si instanca e fundit e ngarkuar me kontrollin e kushtetueshmërisë së akteve apo të vendimeve të nxjerra nga organet shtetërore, nuk e përmbushi rolin, misionin dhe përgjegjësinë që kushtetuta i ka dhënë. Nga leximi tërësor i vendimit gjykatës, kjo vendimarrje nuk prek, nuk krijon asnjë detyrim dhe nuk nxjerr asnjë përgjegjësi për asnjë nga palët e përfshira në këtë proces. Askush, duket se nuk është detyruar të ndërmarrë ndonjë veprim për zbatimin e këtij vendimi, për sa kohë ky vendim nuk thot asgjë. Përveç se rrëzon kërkesën e shoqatës së bashkive, të bashkive të Shqipërisë, pasi ka deklaruar mungesën e kompetencës së vet për shqyrtimin e kushtetueshmërisë së një procesi zgjedhor, edhe pse në këto procese zgjedhore vihen në diskutim dhe ushtrohen të drejta dhe liri nga më themelore të qytetarëve tan në një rend shoqëror demokratik dhe pluralist. Në një shtet demokratik, funksioni themelor i drejtësisë kushtetuese është që nga njëra anë të garantoj kushtetueshmërinë, rendin kushtetues, duke ruajtur të pacënuar shtetin e së drejtës, parimet dhe të drejtat themelore të sankcionuara në kushtetut, dhënien e zgjidhjes përfundimtare që respekton frymën e kushtetutës dhe vullnetin e sovranit. Por nga ana tjetër, drejtësia kushtetuese duhet garantoj korrektimin e sjelljes së organeve kushtetuese,
dhe të bëjë të qartë kufijt brenda të cilve duhet të shtrihen kompetencat e secilit pushtet, në mënyrë që krizat e tilla politike dhe të përfaqësimit, apo konfliktet të ngjashme të mos përsëriten duke udhëzuar njëkohësisht plotësimin e boshllëgjeve ligjore që bëjnë të mundur zbatimin në praktik të atyre vlerave e parimeve të larta që parashikon kushtetuta e Shqipërisë. Gjykata kushtetuese për një çështje kaq të rëndësishme të karakterit vetëm kushtetues nuk e përmbushi misionin e saj sublim, por me vendimin e marrë nuk dha asnjë zgjidhje siç do duhej të bënte dhe siç interesat e larta të vendit e kërkonin. Gjykata kushtetuese qëllimisht vendosi të qëndrojë më njëherë, duke stisur një shkak si mungesën e jurisdiksionit, ndërkohë që OSBE-ODIR, Bundestagu Gjerman, Parlamenti Evropian dhe Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian janë shprehur qartë se i takon gjykatës kushtetuese që të merrte një vendim përfundimtar lidhur me legitimitetin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Gjykata nuk e përmbushi misionin e saj, e la çështjen të pasgjitur, sepse zgjedhjet e 30 qershorit u mbajtën nga qeveria, Kuvendi dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pa dekret të presidentit, në një datë që nuk ishte përcaktuar si ditë dhe datë e mbajtjes së zgjedhjeve sipas kushtetutës, ndërkohë që dekretet e kreut shtetit, si për ai për anullimin e 30 qershorit, ashtu dhe ai tjetri për caktimin e datës 13 tetor, si ditë dhe datë e mbajtjes së zgjedhjeve, janë në fuqi, të pacenuara dhe ishin të detyrueshme për zbatim. Gjykata kushtetuese, me vendimarrjen për ta shpallur veten si jo kompetente për shqyrtimin e një çështje të tillë madhore, krijoi edhe një precedent të rrezikshëm për shtetin e së drejtës dhe demokracinë në vendin tonë. Sipas këtij vendimi, forca qeverisëse në pushtet, kushdo qoftë ajo, në të ardhmen, ka mundësinë që në mënyrë arbitrare dhe antikushtetuese të interpretojë sërish e më pas të realizojë zgjedhjen në Shqipëri në datën apo në momentin kur ajo dëshiron, apo edhe të mund të vendosë të mos kemi zgjedhje fare. Gjykata kushtetuese aktuale, nga garante e lirive dhe drejtave themelore politike e zgjedhore të qytetarëve, përkundrazi i hapi dyert antikushtetueshmërisë, abuzimit me kushtetutën dhe ligjin dhe imponimit të dhunshëm të pushtetit të radhës. Presidenti i Republikës është në krah të qytetarëve shqiptar, të cilët e dinë fort mirë të vërtetat e 30 qershorit 2019. Është në krah të vendimeve, a dhe jo të shmangjes së qëllimshme nga marrja e përgjegjësive. Është në krah të shtetit së drejtës dhe jo të shtetit kapur. Dhe këto parime të palëkundura të presidentit të Republikës nuk ka vendim gjykate që mund të ndryshojë. Kjo ishte qëndrimi zyrtar i presidentit të Republikës mbi vendimin e sapo nxjerrë dhe të njoftuar nga gjykata kushtetuese. Ju faleminderit. Presidenti do të jetë i gatshëm të përgjigjet pyetjeve tuaja, megjithatë një pyetje